quhet Carmina Burana, por këtë herë në skenën e operas do të bëhen bashkë rreth 200 artistë. Trupa e baletit, kori dhe orkestra e teatrit të operës dhe baletit vinë në ndrejtimin e dy emrave të njohur të teatrove klasik, jo vetëm në Gjermani ku ata punojnë, por edhe në skena europiane. Koreografi i njohur Juri Vamos ka mbërritur në Tiranë vetëm pak ditë më parë për të sjellë një Carmina Burana, që nuk i largohet as pak subjektit tradicional, por që sillet si një vepër mjaft moderne në balet. I can make with enormous music. In this one hour music, nga ana subjektive jam munduar të ruaj dhe të shpëtoj atë që është tradicionale në këtë vepër. Megjithatë, elementet kryesorë të baletit janë modernë, por as pak të vështirë për të kuptuar nga publiku. Kam zgjedhur të interpretim koreografik të Carmina Buranës në Tiranë pasi këtë punë e kanë duartrokitur sa herë e kanë vënë në skenë për Europë. Shpresoj që edhe ju ta pëlqejë. Nga Gjermania ka mbërritur edhe dirigjenti shqiptar Desar Sulejmani, i cili do drejtojë orkestrën simfonike të teatrit të operas dhe baletit. Carmina Burana, duke qenë që është vepra më e luajtur e muzikës klasike të shekullit 20, të gjithë janë në skenë dhe kjo e bën edhe më interesante gjithë veprimin skenik dhe të gjithë janë të përfshirë. Unë jam i vetmi që nuk e shikoj baletin. Carmina Burana do të shfaqet për publikun në datat 4, 7 dhe 8 tetor.